cikloni Boris ka goditur rënd rajonin Emilia Romagna në Itali, duke sjell një val të motit të keq. Gjithë rajoni është prekur nga shirat e dendur për mbytjet dhe nivelet e ujrave tepër të larta në lumenj. Shkollat do të mbesin të mbyllura në pjesën më të madhe të provincës në veri të Italisë. Alarmi është ngritur nga Portokallinë të kuq që përbën nivelin më të lartë të mundshëm. Me mijëra persona janë evakuar nga banesat e tyre, kryesisht në Ravenna dhe Bologna. Ekipet e shpëtimit janë përgjigjur me 500 thirrjeve për ndihmë dhe patmirësisht nuk ka raportime për të dënguar apo persona të zhdukur. Probleme të mëdha raportohen në qarkullim me linja të shumta treni që janë pezulluar apo anulluar.